Edhe shokën me shokën me tokër krejt. Jo vetëm, por edhe... E të posh një me nëndër. E, fort mirë, Giq. Giq, a pe nënshkrun qëtë? E nëndër isha edhe une, e isha sigurim, e të naj ti erdhe dhe ma bone si mund ta marrë zemrën tënde. E, fort mirë, Giq, që qëtu ki me nënshkru, Giq? E të naj une si sigurim të lëshova një, një fore, thash, ku e ki letër njoftimin? A pe nënshkrun? Kap nënshkruje? Po, veç më, më zbërti se une po tutna pak. E, fal, Giq. Po, emocionet e dasmës pe bojnë të veten, Giq. E, që është kjo letër? E, sigurim jetese, Giq. E, kur të nënshkruj do me thonë na nuk vdesim më, a? Jo, Giq. Po, në rast se ndodh diçka ty, Giq, kjo i plotëson kushtet e vujtjes tam, Giq. A E, ti a Giq, a vujtje të këllë Pe, pe nënshkruj? Po, Giq. E. A po shkojmë tash, Giq? Ku? Më martu. Ma lëshove, më la që të. Pa, Giq. E, Shko tash, Giq. Edhe ti me shku mu bo gati, edhe më shkoj mu bo gati, Giq. E, nesër kur ti dhëndër, pe të qpojnë afërt, a? Mo, Giq, mo, se more, Giq. E, Giq, ngëm, e, shko edhe pak rri me shu këtu, Giq, se edhe pak je beqar, Giq, e, shko rri me ta. Jo, be. E, Giq, këse, unë ish me ngre bori, Giq. Ime? Po, Giq. Faleminderit. Shumë faleminderit. O, Giq, po mos e bëj lëv, Giq. Hajt, Giq. Me po shkoj, po shkoj. Shko. Inshallah s'më kanë idhnu dilerat, a? Inshallah, Giq, hajt. Aman melekim kıvır balıkları. Aman melekim kavur balıkları. Akşama getireceğiz kabadayıları. Oo! Haydi rishkardata! Ja keps birë, po rëp të pas ka shi dheku ke bo, tuk. Skank o birë, skank. Bari lepak, sy gjak, truni lucak. Unë me spifin binak, edhe zimnajen me çakmak, apo dën truni dajak, a mos je ti papak, a mos je ti ahmak, a mos je autodidakt, a mos je ti patakt, akt, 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 çup, çup hajde, çup, çup. S'ta lujt, a? Dhe, Bravo, birë, bravo. Ime, birë, mirë se u ktheve, ja pas ke nis bari të peta. Nga bira, se të kam haver e unë do të me të fol. Je bo autodestruktiv, bir. Qa u bo? Autodestruktiv. Pse nuk pe përmison kuq aty? Pse me përmisu mirë pe thot, autodestruktiv. Latinisht do me thonë dy fjale, auto e vetes edhe destruktiv shkatrus, vetë shkatrus. Pse po hanë më të i lopë? Auto është kerr, pse po rren? Po, ani kerr është. Po shë familjen kerr është auto. Po, po, ani hyp grajti. O bir, auto, automobile që i thujnë, kerr me telefon. Me mobile. Po shërëp kerr është auto. O bira, o bir, e ke sabotu vetën o bir, je tu e fundos vetën, je tu shku në humnerë. Ngo dosën o bir, lej këto sene, lej këta qa folin o bir. E venë në shqyë një natë që repovati ma mirë se kë. O, më dur rima. A po të vjen një natë që ma mirë repovati. Që në mëre, po s'di qa o motën e. Ti janë si takona. Ta ka fut ftyrën me shto bir. O bir, Tle, që u bo me mimin o bir, a e kryva me të? Po, po, bir, gjithçka është në rregull, e kryva me mimin në rregull. Një me, a? Bravo, bir. Bravo, bir, në ki me pa që kanë me t'u qelë sytë pa atë kuqeder. Normal, o bir, të ka pështu zoti. Edhe une. Vete me bir, mi stenin. Po pej kushit ja ke nis me mojt o nozo i qyshe. Kush unë, a? Jo nëna e atletit. Ha mot ti. Ku, ku e pave unazën e bir? Që kjo o gips. Ah, po, kjo është unaza e martesës. Au. Jo, jo martu një me. E me kënë martu e lopë. Mimin. Me mimin jo martu. Shit, shit, shit. A the që i bo shku mimi? Jo, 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 po unë, ajo më propozoi martesë, unë i thash, okej, ajo në tëra u kryu martu me në qkaq. Po që? Nesër po martona. Pas të harru me ju thirrë n'darsëm? A, va, va, a, qita s'po, qitash paske ra n'humnerë me dy kom, bir. Po qysh more lopë veç, o budall, o psikopat, qysh më shkon njeri mu da dhe martohet, ja e lopa. Qëtë Gixha e ka bir. Për aj na koft krejt dhe që me bë. Ku, ku, e stojnë një e. Se unë ty të zgjodha. Ola barachos. Popull sabërli, ka qelë vera. Bashkë me të kanë me qelë e lulëzu kuletat e këtyne që kanë salla dasmave. Atyne që kanë sallon ndërlimi, edhe ato që ngjynë thej. Nejse, edhe këta që shesin bombona, dhe me jau qitë çiftit kështu. Tri sene që ma gjigavin darsëm janë, nën një, ata ledat që të bijnë ftyrës, nën dy ai tymi që ja lëshojnë ka kamë, në demek, diçka po bojna, edhe tre, vetë çifti. Ma krejt po të shkojka nerva. Sakt. Ka kua një kur, kur më dalin me defilu aty midis sallës, a din si mu kun Princ Charles me atë plakin e vet. Pa, edhe nuk e di vlla qysh martohen ata kur e din që kanë mu da, a din fort pa lidhje. Qërë, në ditë sodit mu lut, bre mos me të thirrë kërkush në darsëm. Pse kishe? Pse shtrejt, o bablok? Ti do me thonë hala je tu u sill me guma t'dimrit, se t'u kanë shly t'verës, se nuk ki pare me ja ble t'reja, A knena dush me ja ble grus fustanin 500 euro për me shku n'darsëm. Po, po, investim është me shku n'darsëm te dikush, domethonë, ti vetë e pagun muzikën, vetë e pagun ushqimin, vetë e pagun pijet, krejt i pagun vetë. Jo bre se s'shtin kërkush me pagu n'darsëm. Nuk shtin? Vetë i zotni, a ku shkon aty veshesh mirë, a din? A e len një zarf ti aty në kuti? Po. Dy vo. Minimumi në qatë zarf janë 50 euro. 300 mysafir ka 50 euro, bledon. 15.000 euro. 15.000 euro. Po. Ka, ka, kurse pas në menu se cen. Menoj episodit bi. E ku shkoj tash? Ja ka një erën por edhe naj ka i farë muti. E qysh një me birë, apo të epit një me po bo se neta? A? Ku, ku, për shtë haru, e që une. Shit, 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 misioni i ri, dhe të mja prish Gixhës dasmen. Jo, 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 shans nuk ka. Jo, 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 bira e loptja, që tash momentalisht e, e kena mundësin mu kallzu, hunamista bir. Humanista bir ta qifshin hunamistat nunin. Edhe, po, kur u bo tash mimi e mirë, ai kallzom ku, a ke e keqe? I changed my brain. Që në shqip do me thonë, e ndrova mendjen. Në sy e pash birë që u dashuru djali. Nuk e patë edhe jo, a? Sa i gëzushëm, a? A jeni ju në gjendje me ja prish lumturinë dostit tona? Po, në rregull është veç anglisht mos fol. Shut up, ti do njetë birë, shkon e merr tortën, ti shkon te ekstra fruti dhe merr pemë dhe perime. A u kry? E ti? Unë jam kapiten. Edhe merrem me organizimin e dasmës. Edhe i kqyri zarfat. Ça, ça, ça tha që të në fund se s'niva? Thash, ju e dini që Gixha nuk din me kursy. E unë e merrna me organizim që mos me dështu kjo dasëm mas 10 dite. A qështu? Edhe, që thujnë, çift i ri, investim i ri. E beni unë në qëshie që i përgjith këto reklamat e bankave. A po m'doket po na ngul ka pak birë. E veç majem pak. Val, kam një pyetje. Keni dëshirë që shoku juaj Gixhua të vuajë tërë jetën? Jo. Jo. E po mirë, atëherë, nëse jo, qitni ka 50 euro për darsëm, se unë jam tu i majtë paret, ose nëse doni VIP, në i tavolinë kështu ma nga çiftit, 70 euro. VIP ka bi qëto 50 euro s'ka ma shumë. E muj me karteli. Nuk më punon posti. Ua posti ta qi posti një unin. A e ke po këta që dojnë me ikë tatime, ke thënë, edhe këtë është me pagu me kartel ta bëjnë nuk po punon posti. Ah, super, ngani. Thërne kënd doni, kënd të muni, kënd s'muni, kënd muni, kënd të njini, kënd s'e njini. Thërne, unë po shkoj, pe gjoj venin, pe organizoj venin, edhe shihmi te veni. A u kry? Ku, ku qëra ma ka pështjell krejt bir, s'pe di ajna në 2025 në 2026 na, ma ka përzi krejt bir. 2026, në sniq. Po po bre bir, po be bir, pe di, po kom met bir të së njëjtë o bir si 2026 si 2025 o bir, se edhe në 2025 të bir, në si vakti jam konë tu shku në det, jo, pa ta, jo, jo, pa ta kthy pe detit, nuk më doket se kom pas me shku edhe në fakultet, nëse s'gaboj. Gjigj, mos tani gjigj, se që ky do njetë nën qimi, ka me të liru pi prangave. E kom planin. Vllaçko Gixha po martohet. Kanë dush tërë këtë familje merri hajde krejt. Liridon, a pe të erdhe me vjedh, a? Aj, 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 aj. E, sot jem pushim. e, e, kështu, jo, sot erdha me një punë tjetër. E, kom ardhë personalisht, edhe me ta bo një invitation, se Gixha po martohet. Bravo i koft Gixhës. Bile njoni prej juve me qëllu i hajrit. Ki do të lot keni qëllu. Po ju s'dini as me ju qasë femnave le mo me ju bo propozim për martesë. O, por favore. Që të e ki gabim për nejse, nejse. Çe kishe, hajt. Skuqa me. Unë e kom ardhë për dy punë, qëtë. Njona e marrë me ta bo ftesën për Gixhën edhe dyta e marrë, hajde me të propozu me martu me mu. Edhe thash në qëtë harsh, edhe ma që Gixha, se të edhe në, na edhe të zauka edhe duhet të ngusht, edhe martohemi me një harsh, njërit mësafir, ashtu kështu ushqimin s'po hojnë mësafir dhe në vënd, edhe po jetë, që thash që të edhe në pak shpenzime, pak kurgjë, Gixha ende i kanë dëmejt, edhe në hen dhondër, mas dëmejt dhe, unë e te, apet e qpojmë. Ku që e ka sjellë mëre? Po rëp ti qifsha, vëlla. Njeri pi dashnisë, o vëlla, ka fol. Qysh i sillet një njeri që dën? O Liridon, kur ki me kuptu që na dy kurrë s'mujna me kon bashkë? Ha? E le mo mu martu me ty. Po mu martu me ty është se me mshu vetit plumb. Ani, ani. Ani se kush zgjedh ka me mledh, qysh të thojnë. E ata që kanë thonë kanë ditë diçka. O lezbike, lezbike bona e ty nuk zgjedhe. Skuqa me. Çka thu ti me të kallzu në ty diçka, një sekret. Edhe unë jam lezbike. Boll bre mo boll, a ma jep qatë ftesa, Po. apo ec? Që? Edhe 50 euro të zarfit të shumë mi dhonë. Po, a, unë ja japi vetë. Po, unë i mledhe, ashtu kështu atje edhe atje kemi me dhonë mu. Pret, mos këshër, thef qanina. Qe, isholla po ngihesh. Edhe ti isholla po... Çka? Qetësohesh. Selak. Pa tash ti selaku nuk heket maraku. Ta shif. Ku, ku qa po sjell? Të kemi darsëm, të gjithë po festojna, ma të bukrën nuse, e, dhondër, sonte po fejojna, sonte kemi darsëm, të gjithë po festojna, ma të bukrën dhondër, aman, aman, sonte po martojna. O, bir, o, bir, hala nuk e vesh, bir. A, a qulak për më a? Ma, ma i betin, si mos e këshyrë se s'ta jepi. Ma. Shumë be po lyp qinone bre bir. Bir, bir, ngam. Se prej teje nuk e dua e, miqësinë, e dua tradhtinë. A din se ti edhe snitch, a din edhe ja ki dorën kësaj pune, a din është mrena kompetencave tua. Je, sot atleti nuk bon kurgja përveç me kcy, me hongër edhe mu knaq, bir. Plus ja kom bo gati tavolinën suedeze vegjetariane, mua. O bir, o bir, le bre ushqimin, o bir, hajde se duhet me bo diçka duhet me ja prish dasmen. Shumë je hejter be bir, shumë je hejter, o ti shok! A je tu e kuptu veç një sen o bir, duhesh me kuptu gjithqysh që mimi e keqe ose e mirë, gjia pe don. Broski, o Broski, ti mas po ti nuk e kupton ça ka me ndodh. Gigja mas do dite ka me ta bo s'dal une mas dhetve se po flen fmija, a din, ma jo sot s'muj se brumin jom tu e bo, jo as sot s'muj se jom tu i dhon gji. O, o e budall, a din, baxhanakin ka me bo dost, ka me shku në deti me ta. Ça mi bo, bir, këtë kena me kalu nëpër, nëpër qëta, vetëm proces i jetës është. Do me thonë s'po ndihmon, apo? Jo, bir, jo, sot nuk preki sen, bir, sonte e kam njet veç mu knaq, bir. Ok, këtu përfundon gjithçka. Jo që do njeti jetën e kujt më lyp një eshin jo. Kita, s'ka më ku gjithë, që shkoj. E do njeti të në shen. Keni me po. Keni me lyp. Mirë. Nga. Unë e di bir që e ki Gixhën dost të mirë edhe di që mërzitesh bir, kjo është normale, po mos ta nin bir se Gixha të thirr bre. Bir edhe kur të martohet e di që ka me të thirr bir. Se Gixhën e njoh bir nuk nuk i harron Gixha dostat. Po thua? Koqe po luj bir se s'ka me të thirr kurr mo. Bir po shkoj në pju nimoj në sen që ka met, e shihmi për pak bir a. Some people Në një me, qa me po, të ashtu një, më duhet më dërzu. Të që dhiri këta, ne. E për si ti të urti. Përshëndetje. Po, një torte po du me porosit për një darsëm. A mundeni me shkru aty urime darsma? Po ngjyrë muti. Ngjyrë çokollate dhe? Qa pa përtet? Më shme qartë aty ti mu. Njëjtë ngjyrë është. Po. Tuank. Jo, i që që një e të në po buj. O, Bedrushi! Ku je, motherfucker? Ma bre gjysh se s'ban ashtu që më që i keni bo njeret? Ja kena shliru cicat. Bedrush, a ka naj zarf? S'ka. Për haverët e mi, gjithë ka. Ej, ma. Shihemi mrena, motherfucker. A, motherfucker. O, mirë se erdhët. Mirë se gjejmë. Qa po bën ti këtu? E, unë jam organizatori i darsmës. Sa mirë që ka mimi kësi shok. E, Faleminderit, faleminderit. E, për nyshe jam edhe arkatari kësaj darsëm, e, nëse mundesh e, zarfin, që të me lanë. Për mimin tem unë e japi gjithçka. E, e kam edhe një ofertë për juve. Kushton 100 euro, po për juve po bëjmë me 70 euro, dhe një bjen veç 20 euro mi shtu për me bo një vend VIP nga çiftit. Shtrejt bre. E, ani që do një vëllai shkën e rrini pra te WC-ja aty ose nga të nëjë zvisniku. Jepi, jepi. Faleminderit hongshi me lugë dukatit. Faleminderit. Mirë se keni ardhur. Faleminderit. Këtë pishti. Ku? Ku? Qysh ku në darsëm mrena? Letër njoftimin. A, koqe e të lujt, bira? Kur më serioz nuk jem konë. Nuk e kam. Okej, rresën hin mrena. O, o, po ti gjithë i trash, ke me met, po ti kur bes ngihesh, kur, një. Faleminderit. Hajde, hajde, bërëm. Mim, po mirë po dukesh. A di që veç të kom qikë të hallë se... Ne. Më fal. Më fal, më fal, më fal. E, Musafirët janë mrena, këtë senet i kom bo gati, këtë i kom organizu, këtë i kom ratu, ushqimi që ke lyp, vegetarian këtë e ki, këtë në rregull është gjithçka, veç mund me shku mrena. E, Gigja Duni? Gigja, Gigja, qëtash vjen, hala nuk ardhë, po nuk vonohet. Bravo, Duni, shumë punë të mëdha paske kry. Mos tani. E kjo kuti? Zarfat, zarfat e dasmës. Po Duni, a? Bravo, Duni. Duni, a pëlqen? E kom lshu veç ti dush me ngre. Duni, lëshoje! Bravo, Duni. Po më pëlqen. Po kam qef Duni mos gabo me m'i kthy qëtu. Moj. Ta shqift, Duni, nanën ta shqift. Oj, oj, jo me më. Më është për mimin, martesa. Miq, hani, nisani hani tortet. Kjo pra, shkon, kjo torte shkon për çiftin që mi u shku sa ma amël, e din po ardhë dhundri, të hajmë kaj copë, në di. Bravo, Dunjet, shumë po më pëlqen ideja, bravo. Faleminderit, mim që kjo është për ty, që me më e ki. Faleminderit, Dunjet. Mere, haje, haje. Hani, hani, mos qërni, hani. Ju bëftë mirë, a pjukojna. Për çiftin, bravo! Shumë e mirë. Ju bëftë mirë. O, la, la, erdh dhondri, erdh. Hajde, hajde. Faleminderit, faleminderit. Hajde, hajde, Po, me po bir raket ma ka bo, a? Moje, moje, keq. Gigj, shumë mirë për të rëmë fustani. Edhe ti zemër shumë mirë për të rëmë fustani. Hajde, hajde. Vëmendje, vëmendje, ju lutem, miq. Miq, e kështu. E zonja dhe zotrinj, faleminderit që keni ardhur këtu. E shumë mirë që keni ardhur. Për ata që s'kanë ardhur, mos vijnë hiç, se s'na duhen sen, ha? A është ashtu? Sot Gigja i dha fund lirisë. Pra që thonë në gjuhën popullore, ju ka qenë nona. Bravo, bir! Me tani më. Hallo, Gjergj, ball. Hiq ma dhe ti që dorë se avull të të lëshu. Mim, sot ti nuk u bëre vetëm grua, por u bëre edhe mbështetësja kryesore emocionale e Gixhes. Shok! Pra, për çdo kërkesë ndaj Gixhes, duhet me kalu ka Mimi për aprovim nga sot. Ju uroj çiftit lumturi edhe nëse e shihni që pak s'pju ec, a din? Mu do bir, mu do, menjëherë kështu dojuni, mos e zgatni. Urime! Bravo! Unazat? E, që, unë i kam. Per Gixhen, per mu. Ua! Gixh, E. a e pranon ti Mimin? E, për grua, çfarë do, qysh do koftë, edhe herë e butë, herë kulqedet? Faleminderit për pjesëmarrjen. Nej. E, Gixh, do të me thonë py. Le, le, le të shprehet njeri, ka dole, mos e gut. E, po dhe ka, po hajde, o, familje. U djeg. Po s'ma gjika se po më djeg. Ka dole dhe s'bën më gut. Do do të me menu pak. Me ne sa Ha? dush, Po. sa dush me ne. Gixha po thu py. Thuj py me njëherë, Gixh. Ka dole Ka dole be. Unë e du në me menu se muj me thonë me njëherë në ashta thëmë jo, po s'bën më gut, do të me thonë po. Me ne, me ne, Gixh, thu- mos e gut për. Thuj, thuj. Thuj. Që, Shkaj. që, Qëri, qëri krejt? kuku. Që bu mre? Jo, ju kam, ju kam grimcu diazepam torte, ju kam qitë 20 diazepam i kanë. Mirë kia? Po. E ti bir? Jo në shumë nga torte, as ti as unë. A na, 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 mirë. na qelitim tash, bojmë qa dojmë. Po ne kom pas me i dhënë të mimit që mi bone Po tash? që unë të një moj, hajde kapja ku mbi. Po. Që? Moje, ti A te s'ka- kapin që të, gu hajde. Ishte provoj si torte. di. Jo, i mama! Pse? Jo, ua, ka diazepam bi. Po si se i duhet e? Ti më s'vlejt, ja që e pshirë një ja, këtë Ajde. pshirë një. Që Mua më ma da ti moj, qita mu. kapja kom ti. Ua, të fajtë, unë di që, ua, ua, Oj, lëm. Hajde, kapja. Ngehe. Ka peticione s'muj. Ja, Nina, moje, Jema, moje. Hajde, shkëti, nisë, që unë e biqë tash. hajde. Hajde, biqë. Hajde bre, mua bebi se O, metëm. që se i ka rok Po, puta. hajde më. Pjet. Je, me bëjnë. I dolën durt kënej. Tani shtinja durt bir, qa... Po s'pa moj që veç me një dorë. Kë i dilin kom, ta shumë Pa beshtin. shtinja ti kom njëherë, e? Qe? Apet i dolën durt. E që me prit bir dy, të lin kom, mëse shty. Po s'pe shty. Prit jam cili djerën. Qëri jam, qëri jam, qëri, shpi, shpi. Qashtu. Mirë, shtinja durt si tash. Prit, që për pjeli. Cili djerën? Okej. Okej. Mirë është. Mirë. A, tash. Tash jena rahat, bir. Po bir, pështe edhe një bir, shli. A do merenga? Ja, veç vetëm me të këshyrë. Ani, ma ma fustanë se s'moj me një dorë, bir. Që, ka di odi, që për ta moj. Ka dole. Aj. Ne. E, tash, që do me bë? A bje? Që do me bë? Që a bje, tash, po shkojna, po qëlliti më në ti. E, e di një vend, e din, ku këcejnë femna një, kështu underground, që aty kena me shku. E, me e ku me lon mimin. E, mimi, s'qohet, dhe nesër, që si vakti që ty e ki. Ani, ama bën be dhe mu një qasi torte be bir se po kom qef. Jo, jo, bir, ma vonë, ma vonë, që shkujmë, hajde, e. Oj, ma shu, ma shuve, ma shuve, ma shuve. E, ka dole. Oj, lop, oj, lop. Për di, ka Hajde një dhe sa ti mrena, mama. Ka për dënë, hajde. A për imigrantja, e të për këni? Oj, unë s'moj migra. E dole. E dole. Vjen. Biro, e ke sabotu vetën, nalo, biro, Po shërëp të auto është kërë. Lej këta qa fulin, birë, lej nga mu, nalo. Je bo autodestruktiv, birë. Qa u bo? Autodestruktiv. Që s'pe përmizën për nome? Për me bo që shta? Autodestruktiv. Se nuk e përmizën dikush e? Jo, bosh vesh në punë të vendit. Kojna më mua? Shkon e dikush dhe në shitore, po është po dhe në dikush. Që që të është? Që të dy opa vende? Po në po dhe t'ja vë parët si të vepëri. 3, Ecë dhe. 2, 1, shko. Dhe shkon që ki tre mbruski. Pret bruski veç pak dhe shkon që Ne, ki ta tre. baby girl. Po po sa përli, pranvera ka qenë bashkë me të dhe vera. Po bashkë me verën edhe pranverën, kanë me qelë edhe lulëzu, kulit. S'di kush ke. Jo birë, që tash momentalisht e kena mundësi me kallzu vetën hunamista o birë. Humanistat a qifshin, humanistat noni. Oh. Jo. Humanistat dyerdat. Ta qifshin humanistat noni. Por e mbese sa është kërgjën një, se... 3, 2, 1, shko. Mos reago më re dhe pune. Po s'ka lidhje vetë thash. Fal.